Pranë Agjencisë së Shërbimeve të Integruara Adisa në Shkodër, mëngjesin e kësaj të hënë kanë qenë të shumë qytetarë të cilët presin me orë të tëra, të grumbulluar për të marrë shërbime të ndryshme. Në temperaturë mbi 36 gradë, të rinjtë dhe të moshuar presin në radhë. Pjesa më e madhe e tyre kanë probleme me tërheqjen e pasaportës së vaksinimit, e të tjerë ende në zyrat e Adisës prej muajsh për shkak të pensionit. Punë një juret, të më fanë. Dhe me shku tesh më një odaka me dherë këtë qëtën pasaportën e vaksinimit. Maru të punë? Po, maru me. Me që numërin, me dërë zuë për e pikri. Une, të shimuj, për pension. Në kërkojnë ata pagesën e viteve 94-2007, që kam lënë punën edhe duhet me shku të ku kam punuaj, është shkatru krejt, e kënë që tjetër kënë, dhe kënë lëni njëri atë për me u morë vesh me këtë punë. Përmbarësi shqecimive të shumë të nga anë e qytetarve, kjo zyrë nuk ka mundur të krye menagjimin e duhur për të eliminuar radhët e qytetarve, ndonë se krimi i saj ishte pikërisht për të lehtësuar dhënien e shërbimeve. Kjo nuk është hera e parë që jashtë dyerve të Adisës krijohet një grumbullim i tillë. Prej muajsh kjo situatë vetëm përsëritet, duke bërë që të rritet edhe më tepër ekspozimi i qytetarve, jo vetëm ndaj temperaturave të larta, por edhe ndaj infektimeve me COVID-19.